Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Shërbem për dy probleme që prekin shumë njerëz, shëron kolesterolin dhe kyçet tuaja, përbërë si t'i gjeni lehtësisht. Të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë tregojnë se nivelet e larta të kolesterolit janë shumë problematike, kryesisht në vendet evropiane, që prekin të dyja gjinit. Si pas këtyre statistikave, 1/3 e rasteve të sëmundjeve ishemike të zemrës shkaktohet nga kolesteroli i lartë. Studimeve të cilave u referohemi, vënë në re një numër në rritje të personave që preken nga ky problem, kolesteroli dhe dhimbjet e kyçeve në pamje të parë duket se nuk kanë asgjë të përbashkët, megjithatë, ndikimi i tyre në shëndet është shumë i fortë dhe drobitës. Do t'ju tregojmë recetën e një shurupi krejt natyral, përbërësit e të cilit janë të dobishëm për shëndetin e kyçeve dhe atë kardiovaskular. Shurupi i shtëpisë kundër kolesterolit dhe inflamacionit të kyçeve. Përbërësit: një filxhan çaj, pra rreth 250 g me mjalt, 12 thelpinj hudhër, lëngu i 2 limonëve. Përgatitja: sterilizoni dhe lani mirë kavanozin ku do të mbani shurupin dhe pasi ta keni bërë, të shtoni mjaltin. Nga ana tjetër, qëroni dhe shtypni hudhrat derisa të formoni një masë të trashë, të cilën më pas duhet të bashkoni në enën ku keni hedhur mjaltin. Më pas, aty shtoni lëngun e 2 limonove dhe mbylleni kavanozin me kapak. Lëreni në një vend të errët dhe të freskët për 48 orë. Si ta përdorni shurupin kundër kolesterolit dhe inflamacionit? Për mbajtjen në kontroll të niveleve të kolesterolit, duhet të merrni nga një lugë gjelle me këtë shurup përpara çdo vakti. Kundër dhimbjeve së kyçeve dhe inflamacionit, këshillohet konsumimi një lugë gjelle me këtë përpara ngrënjes së mëngjesit. Më pas mund ta konsumoni edhe një përpara drekës. Shurupin mund ta përdorni edhe duke përzier me gjysmë gote me ujë të ngrohtë dhe duke pirë rregullisht. Nuk duhet të tejkaloni sasinë e rekomanduar të konsumit të këtij shurupi, sepse një gjë e tillë mund të jetë dëmshme. Pini këtë shurup derisa të përfundojë sasia e përgatitur, mund ta përsërisni vetëm një herë në muaj. Ky shurup është shumë i mirë kundër tensionit të lartë, kolesterolit të lartë, radikaleve të lira dhe inflamacionit. Vitaminat, mineralet dhe antioksidantët që gjenden tek secili prej përbërësve rregullojnë pH-in e gjak. Ata forcojnë sistemin imunitar dhe ju ndihmojnë të trajtoni dhe parandaloni sëmundjet e mësipërme. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.